Zyrtarët e shëndetësisë shqiptare bën sot të ditur vendimin e tyre për të zgjatur me 2 orë të tjera në mbrëmje kohën e lëvizjes së qytetarëve, si dhe funksionimin e bareve, restoranteve, sepse pandemia COVID-19 paraqitet me tregues të përmirësuar. Komiteti Teknik i ekspertëve vlerësoi se pas përmirësimeve në 6 javët e fundit, oraret e ndalimit dhe qarkullimit do të jenë nga 10 e mbrëmjes deri në 6 të mëngjesit. Ky komitet vendosi të rihapen fluturimet ajrore të udhëtarëve me Britaninë e Madhe, pasi atje ka një përmirësim të ndjeshëm të situatës epidemiologjike, po ashtu edhe në Shqipëri treguesit e pandemisë janë përmirësuar dukshëm bën të ditur ato. Jemi me të vërtet shumë mirëkuptues dhe falenderues për sakrificën e bërë nga qytetarët dhe bizneset në respektimin e maskave, ashtu sikurse besoj që të gjithë jemi të vetëdijshëm se të gjitha masat që ne kemi ndërmarrë kanë qenë masa në emër të mbrojtjes së jetës. Shqipëria ka vaksinuar deri tani afro 257.000 banorë ose rreth 1/6 e numrit përgjithshëm të popullsisë vetë. Numri i vdekjeve, infektimeve të reja dhe shtrimeve në spitale ka rënë ndjeshëm. Ekspertët vlerësojnë se situata epidemiologjike është e qëndrueshme dhe ka një tendencë në rënje të infektimeve nga fundi marsi dhe deri tani. Sot janë më shumë se 182.000 moshuar të vaksinuar me dozën e parë, ndërsa kemi përmbyllur vaksinimin për bluzat e bardha, jemi duke përfunduar vaksinimin për uniformat blu për arsimtarët, duke u fokusuar në shkollat jo publike, pasi shkollat publike kanë përfunduar pra procesin e vaksinimit të arsimtarëve. Kemi kryer më shumë se 256.000 vaksinime dhe jemi të vendosur që të realizojmë pikërisht objektivin tonë të 500.000 vaksinimeve brenda majit. Shtrimet në spitale me koronavirus kanë rënë ndjeshëm dhe madje spitali COVID-4 është kreti boshatisur. Vaksinimi besohet se po ndikon në përmirësimin e gjendjes. Shqipëria vaksinoi mjekët, mësuesit, të moshuarit mbi 65 vjeç dhe nga nesër do ta ulë më tej moshën e vaksinimeve. Shqipëria ka humbur gjatë një viti afro 2300 persona të prekur nga COVID-19, u infektuan gjithsej rreth 130.000 vet dhe ende janë aktiv me këtë virus rreth 30.000 qytetar. Për Zërin e Amerikës, Ileriana Golli, Tiranë.